Mirëmbrëma përputhës, mirë se erdhët në një tjetër javë shumë interesante me konkurrentën tanë të jashtëzakonshëm për të bërë çiftëzimet tona që ngelet misioni ynë solemn në këtë sezon. Si fillim faleminderit Neda dhe Aulona që jeni me ne. Përshëndetje Megi, përshëndetje. Nuk është bërë Megi sot si Britney Spears te klipi Oops I Did It Again. E bëra prapë. Çka ke bërë prapë Megi? Çka ke bërë prapë? Neda, që ta dish arsyen e veshjes time, në fakt për t'i dhënë edhe një, është një nga arsyet është për t'i dhënë një lloj shpjegimi dhe shkopit që mbaj në dorë dhe mendoj se sot merr fuqi shkopi im, por mbi të gjitha sepse ndjej që unë mësoj nga këto vajza dhe djem njësoj siç ata mësojnë nga unë. Prandaj unë sot kam ardhur për të mësuar dhe bën mirë që të jetë një mësim që unë ta mbaj mend për gjithë jetën, okay? Bravo. Mirë se erdhët një herë vajza, jeni yje si gjithmonë dhe djem si gjithmonë karizmatik dhe zemërthyes. Përshëndetje. Do ta fillojmë këtë maraton të gjatë tani me një diskutim, më saktë me një temë që ka e bija me bindur që të hasë shumë diskutime në studio, ashtu si që ndodhi edhe javën e kaluar. Ka qënë zgjedhja e Sergjos, i shtrënguar edhe nga kushtet e programit, për të zgjedhur në takim mes Saides dhe Albinës, që ka shkaktuar shumë debate në studio. Sergjos zgjodhi Albinën, gjë që hasë sërish shumë debat, dhe Saidja ngeli zemërthyer. Apo jo, Saida? Po, shumë e vërtet. Po? Kam ikur me lotë në sy dhe shumë e prekur nga pjesa e Sergjos. Pra pres të shof takimin, jam vërtet shumë e prekur nga kjo gjë. Po pse mendon se e bëri Sergjo këtë zgjedhje? Këtë pyetje duhet ja bëj Sergjos. Ti çfarë do kishe bërë në vend Sergjos? Mendoj se takimi jo shkoi shumë mirë dhe duhet më kishte zgjedhur mua. Po mirë, mendon se ti ke gabuar diku në marrëdhënie me Sergjon? Jo, nuk kam gabuar se isha tërkohën duke i shkuar nga mbrapa duke ia shpjeguar shumë mirë situatën. Edhe e bëri më shumë çështje inati nga nervat e sipër. Okej, atëherë për se... Okej, okay, sidoqoftë Aide, mbase s'do të pëlqej shumë, por gjithsesi ne tani duhet ndjekim takimin e Sergjos me Albinën për të rikthyer në studio me diskutimet që do ta pasojnë. Ndjekim pjesën e parë. Përshëndetje Sergjo. Mirë, si jeni? Si kalove? Mirë, çto të java jote? Java kjo javë shumë qetë, me thënë drejtë. Pse që ti ke pasë drama? Po i kalove pra ato pjesët që ishin ritmi të drama, të ashpërsia, të shiko më një lloj qetësie që më pëlqen ta shijoj këtë ditën ku jena sot. Gjësit e para është i gozë shumë e bugur, shumë të rejse, sa që gjërat fizike mu më fusin shumë dëshira për ta njohur. Jam kurioze ta dija pse më zgjodhe mua. Të zgjodha sepse pak, me shumë pak me çka kom pa edhe kom njoftë çikët e ti pa në heshtje time, pa të tregu gjë, kom pa i gocë pak më të vendosur, më me ide të qarta se çka do nga vetja vet, pak më serioze në tipin e vet. Ku ma ke parë seriozitetin ti mua, vetëm se s'flas? Në pjesën se si ti bërë edhe ato takimet me qunat e ri. Unë diva mirë që e takova me të ndrejtën, doja ta njëja pak edhe më tepër Sergjon, edhe rreth situatës që ndodhi, se doja të dija se si lidhe mund me atë si person, nga qasja ati. Se më ke zjeti mund? Nuk ishte zgjedhja ime e vetme. Tashi, unë nuk të pyete a ke edhe zgjedhje të tjera. Të thash pse më ke zgjedhur mua. Nuk më intereson se sa zgjedhje të tjera ke ti. Jemi këtu bashk. Duhet të di pse mua. Ndoshta intuitën e parë. Intuita jo do të thotë që ku kam ecur. Po. Si? Çfarë pëlqeu intuita jo vetëm? Sigurinë që më jepi mashkull, unë kam marrë me ide të qarta se çfarë dua kinë çun. Okej. Biles të kote fundit kam fillu të ndryshoj dhe pak mendim, po që shpresoj që të më ndryshosh ti për mirë mendimin. A, ke ndryshu mendim për keq do më thonë? Po, ma e sa kam parë po. Qa ke parë ti që të ka bërë të ndryshosh mendimin të atë për në anë negative? Mënyra se si luan ti me dy portat e dy femra, nuk është gjë shumë e rrezikshme.
Doja ta njëja Sergjën dhe të më thonë të qasin e vetë të situatës që dhe unë të ndërlidja vetën të ka i ose të patën të kisha një farafrimi emocional ma të dhe sigurie të ka i mashkull, që nese pas nese nëse i besoj fjallën, ta di se nuk merë ngjarja apo rrjedha njëtë si kur ndodhe. Kim të lujme dy porta, unë thjeshtë sem nuk unë djeva rahat në setërën time. E lem pak më shkurt. I pastër me sa më. Në momentin kur unë nuk ndihem rehat me setrën time, nuk më intereson as lloj porte, as lloj fushë, as lloj gjoje. I pastër në ndërgjegjen tatë po thua se mua më duket sikur jep shpresa boshe. Ku do shpresa boshe? A shumë është duk në për takimet e tua se unë nuk njoh akoma, sot është hera parë që po të njoh. Okej, okay, ashtu të duk. Edhe po ta jap mundsinë. Faleminderit që po më jep mundsinë. Inshallah po ndajmë ndonjë mundësi tjetër. Do të hadër. Ai është me merit. Okej, okay, unë po filloj tash i ta marrë qik ato që du, po e kërkoj, dhe më thënë se nuk e marrë, ti e vendos, ti e shefe. S'po mje përgjigje. Nuk më pëlqeu fakti që i bënte dredhi muhabetit tër kohës, ndërkohë që unë isha shumë e drejtë për drejtë dhe po mundohesha ti nxirrja aty ato lloj fjalish që mua të më bënin të ndihesha ngrohtë dhe mirë ndaj aty. Më thënë nipin siguri tek ai. Se pak më përpara manipulues. Të them diçka shumë troç. Sergio nuk ka lidhje, nuk ka lidhje me manipulusin. S'ke pse e merr si ofendim? Është diçka, është zhvarsi manipulimi. Më pëlqen njerëzit që janë manipulues. Në fund ditës kjo është jeta. Po s'dite me manipulu ça. Unë se kuptoj pse përmend ti emrin njerëz, se unë nuk është se dua të referohem as një lloj goce se në vend të asaj mund të ishte kushdo. Edhe në vendin tim mund të ishte kushdo tjetër. Ne jemi bashkë, ajo, edhe nuk për mua s'ka rëndësi të përmendesh asnjë person. Pak më naive dhe ti ke manipuluar me gjeste. Edhe ndërkohë ta imponon faktin që shikoj se duhet të njohësh mua edhe rrim pas meje. Nuk është se e lën më, do të më lejë hapësirë ta njoh atë edhe ke aspekt emocional. Nuk më dha fare emocionin e mia, më duk më shumë si luftë sesa si date. Date hate. Çe gjeti? Që gjohën që do më fut si cmic? Si cmic. Shu e ka ato ishë teston të vijet. Se e me personalit i duhet të amarësh me shef. Si janë të të bo presion o vla? O vla, ndanë presionin ti me pjesën e... e sugjerimeve që të bëj? Se ti nuk po e duron dot, ti po pretendon nga unë tashi të njëjtën gjë që ti pretendon nga Saidja. O, në rregull, mos e thuaj se do të ndihmoj. Do të ndihmoj më vlla. Duro. Shajes po s'po ngriu në nerv, s'po më qis të bësh. Me atë që pam duket sikur Sergjo, okay, më në fund të shikoj Sergjo si dhëndërje bërë sot, kalorëse i Albinës. Pa e fuz dhe i huatër tjetëm qëtë. Dukej sikur ti doje të njihje formën, ndërkohë Albina shfaqi më shumë interes për përmbajtjen e Sergjës. Përmbajtja ime ishte që Albina ka i avantazh. Do të thonë ka ardhur pak më vonë, na ka pa, na ka njoft pak si trajtë jashtë. Dhe unë prandaj po i kusha te Saidja, jo te pjesa e jashtme. Doja të njihja unë Saidin më shumë. Po mirë, Albina priste që ti ishte Saidin apo Albina? Më fal Albina. Unë po prisja që Sergjo t'ipte për veten Saide, po gjithës ti takon Sergjo s'flasti një e pas taj ty. Po, më takon e mua t'flasti, kam dalë me Sergjo. Edhe jam unë ajo që kam dalë me Sergjo në takim. Takon, e kuptoj, por të flasti një e i qasin ati... Jo se prisja se ja po shumë ishëm isha unë, isha unë. Qa hapsirat po kërkoja në Sergjo? Po kërkoja hapsira ku? Në cilin pjesë e pe? Po kërkoja hapsirat e Sergjo. Jo nuk më afrohet, jo nuk sillet kështu, jo nuk sillet ashtu. E vetmja gjë që po kërkoja ke Sergjo ishte qasja se si ndodhi e gjitha situata që unë mos ta marrë pjesë të përdorimit tek pjesa ime, sepse e ndjeva vetëm të përdorë në gjithë situatën tuaj. Albina, çfarë përdorimi? E ndjeva vetëm të përdorë o Sergjo se ti tërkohës një herë ke krahasuar me Saidin, tërkohës ke vënë. Po normalisht do krahasoj. Nuk ke dhënë, nuk ke dhënë sigurinë si mashkull Sergjo, që unë ndihesha mirë edhe mos kisha frikë të dilja aty me ty. Në rregull. Që mua nesër pas nesër mos më ndodhte e njëjta situatë. Dhe ti nuk po ma jepi atë siguri, unë po mundohesha të bleja dhe ti tërkohës po më trajtohe si armike. Do me thënë tim ke zjedur mua vetëm për ta për gjenoz dhe atë. Të filloj jo, më kumë. Jo, a hyrë ti më disnesh? Jo, hyrë a farë, më disnë, unë ti është shpreja shpërshimin zemër. Që në fillim ke hyrë? Unë shpreja ke shumë me ide të qartë, se ke të shumë mirë televizionin. Ja gjithë kohës, mëse kuptoj ku e ke marë pjesën e sulmi tim.
edhe madje për emrat e tjerë në këtë rast të saj ose do të komton asnjë përgjigje mua nga vetja. Të ngjova, a mund të mbaroj? Për emrin e Saidës të komton, unë jam si tip, jam vetë si tip protektiv, nuk du që asnjë person tjetër të ndihet keq nga prezenca e dikujt tjetër, sepse po bëhet një muhabet i tillë. Ti ke hapur lufën e dyport. Unë jam tipi kështu, nuk do të thotë shumë që jam ndërmra. Jo vetëm ti po shpejt përgjimin për këtë punë. Po, shumë mirë tani. A do flasim bashkë? Do flasim bashkë. Do më ngjosh? Po. E dyta punës jam unë ai që tash të lutem, jena takim ton, të respektojmë takimin ton duke mos futur as emër tjetër mes. Ta kupton edhe këtë? E ke futur ti më Sergio tërkohës mbrapa, pavarësisht se sa shkap gjithë regjistrimi, sepse po ti ishe në kunjë dhe doshit të bie që ndrimin ti. Ti do të sqarim para që ne të vazhdoshim të njiheshim. Edhe unë të thash linjë emrat e tjerë. Atë gjë ti po i bëje dredhi asaj gjë tërkohës. Albina të thash linjë emrat e tjerë të njihemi bashkë, ndërsa ti e kish akoma kunjin se doshe. Po si mund të njihemi me dikur kur nuk jam takim të parë. Po edhe unë do sigurinë me ditën e parë. Megjithëse është takimi i parë, Aldina. Do flas fare me ty. Do flas zgjidh kur do të flasësh me tjetrin, zgjidh kur do të flasësh me mua. Ti tash nuk po do të flasësh me mua, un po flas kot. Sa i Albin ishte takimi i parë. Ishte takimi i parë. Tim, ka një rëndësishme jam për ty. Nuk mund të më japësh dot sigurinë në takim të parë. Isha po me ndjesë. O Sergio, e vetë gjë që po kërkoja unë që në fillim ishte qasja jote e gjithë situatës, që dhe unë të ndjesha më e lirë. Qasja ime e kujt situate? E fundit situatës, të ditës së fundit. Situata tënde me Saidën, se ti nuk u sqarove, ti ndjen që nuk u sqarove? Jo, fare, më gjen. Nuk më dha asnjë lloj shpjegimi nga ana vet. Ai ishte të shpjegim për çfarë? Se nuk po të thoshte pjesën e çfarë sepse e nxori situatën në atë far pike që goca u shkoi e puthe se nëse pasi nuk jam unë. Albina, po ta shpjegova më goc. Kur unë nuk njihem rehat, do reagoj më njërë tjetër. Edhe unë nuk po ndjesha rehat ose rrugë. Po jo të ty, më po të them të pjesa e takimit funit që kisha me Saidën. Sergio, ti mendon që ishte një lloj autogoli fakti që zgjodhe Albinën dhe jo Saidën për dalën takim? U mendoj se ka bërë vetëm për xhelozi. Po bën kështu që unë të bosha me inat gjithë tjetër, po ishte ato gjë që hongra unë. Hongra një autobol, më kaloi, jo detaje nuk jam. Zgjodhe Albinën në fund të autobolit. Më kaloi shije keqe, kalova dhunë atje. Miki, u mendoj se ka bërë për dorimin e faktit që unë kam shprehur për gjose çam po të për të bërë xhelozi Saidën e për të më futur mua në një lloj trekëndshi. Unë nuk mendoj fare se për çfarë kam gjë, thjesht ishte me nervat. Un po flas gjë tjetër, ju doni ta thoni gjë tjetër. Kthehni ju si doni ju, unë kshu jam. Un po them menimin tim, ju se besoni, besoni ç'a doni. Albina, ti mendon se ishte e rrezikshme kjo? Ishte një hap i rrezikshëm për mua Megi sepse po, nuk është se ma dha sigurinë të tij, unë nuk e kisha shansin e tij, domethënë çon fillim të takimit. Po mundohesha të blesha, nuk po flas me ty, po i drejtohem moderatorës. Po, edhe unë po flas me ty. Po mundohesha të bleja nga Sergio se pse ka si situata në atë far formës që i ka dhënë shpresa një vajze boshe, se për mua shumë më janë dukur. Ti do të boshe ti gjë. Ndërkohë ka dhënë mua ka marr si të avantazh pjesën që un kam shpejë pëlqim, kupton? Edhe është munduar të më përdorin në disa forma. Jo, duke bërë çelëndë diçka tjetër që ti do të dish detaje që u zot jap kur. Detajet do të jap kur, ta thash të përdesë. Nuk po mundon. Sedra ime nuk po një drap. Ka asnjë afirmiteti. Sergio, ti thua që Saidja të ka prekur Sedrën, ndërkohë që ti ke të bësh me një vajzë që edhe në xhirimet që kemi parë në prapa sken, të vjen nga mbrapa. Ti mërzitesh apo përpiqesh vazhdimisht të ta përkëdhel Sedrën? Se vazhdojmë për përgëdhelja është diçka tjetër. Se që ka ndodhë para përgëdhelja është diçka tjetër. Êshtë bisë është qësja me endin. Ti nuk jena që arroni mërë së shkërë të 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 Nuk i je po me gjatë, mundohat të mpja dhe unë detajet, po nuk i je farë. Po tani ne duhet adim këtë gjë, mërë Sergio. Atë rrate hikim, se ju të një nuk jemi detajet. Detaj rëndësishëm është që o Sedra ime nuk u një mirë ka aqë. Ka kështë detaj më rëndësishëm. Për qa tu prek Sedra, në zire. Për qa kujtoni se unë do thënë detaj, nuk i thëmë. Po ti duke i hunë vetë si mundë ku është prek Sedra, ku e ndonë? Po Sedra ime harroj detaj. Po si ta kuptojnë ku të nga ka prek Sedra. Nëse ti nuk e di që ti do me aftë, unë e di që ti e aftë me kuptu. Unë e di që ti e aftë me kuptu, nuk do ta kuptosh, nga unë nuk e detaj. Unë e di që e goca aftë, kuptosh se qa pëtë. Shpjegosh pak, lutem. Edhe ti e gocë aftë. Nuk jam fare, jam nuk e kuptoj fare. Je, ai shkopi jo do të. Njeriu më i pa, po, njeriu më i pa aftë je ti këtu Sergio, që ta dish këtë gjë. Un jam i pa aftë. Je shumë i pa aftë. Saidë, sepse ti momenti që bën një takim romantik me Saidën në vlla, momenti që ti bën një takim romantik dhe ti bën një dhuratë vajzës, ti nuk do ta refuzoje. Ti nuk do ta refuzoje. Ose i dashkon, shikon do të bëj. Un pëlqim jam, un pëlqim jam, ta refuzoj. Saidë, tani kemi të lutem dhe shpresoj që ti bashkë me inteligjencën tënde të një vajze, mund të na shpjegosh dhe ne, nuk na interesojnë detajet, tani me detaje po na fusen sa skuta të errta që edhe unë vetë do doja që ju t'i tregonit në program në këtë orar.
Po, Saide, a mund të më shpjegosh pak, çfarë mendon se ka ndikuar tek Sedra ka që lënduar e Sergjos? Po, e shpjegoj. Në vija shumë të trasha, nuk duam detaje. Po, djali i ri erdhi dhe kur ishëm te Grimi që po shkonim te shkallët, edhe më tha, më da dorë se kisha takat dhe më tha që apo s'të lëj dashur, i thash unë këtu nuk kam të dashur, i thash dhe po ti e deklaruar për Sergjon, tha. Thash unë nuk jam deklaruar për Sergjo, thash dhe për asnjë deri tani, pëlqimin po e kam te Sergjo. Dhe dikush na cunat kisha vaj dhe kishte thënë Sergjos tjetër për tjetër që kisha filtruar. Ta. Lasi një poç, kam shumë frikë tani. Energjia. Po tërmet, tërmet, tërmet. Wow. Do bëmë një kohë të mirë. O Said, o Said. Said të rajë ty? Jo. Të rajë? Jo. Okej, jemi, okej, hajde se jemi në kushte atmosferike shumë delikate, okej? Okay? Ose po na bie tavanin po. Që ju të paktën sot karma sot është shumë e fortë. Ta dini këtë gjë, kështu që sillni mirë. Said. Kujta ashtu se maj mëndë. Okej, okay, dhe dikush nga djemë t'i ka thonë. Po, dikush nga djemë. Unë bajti i tha tjetër për tjetër Sergjo dhe Sergjo kishte marrë super zjarë. Edhe jo, nuk erdi asë ndërpres pak në parë. Nuk erdi të fliste me mua. Mora super zjarë sepse në fillim të backstage të diskutimit unë i thash djali të ri. Edhe pra dhe isha duke ishku nga mbra. Nuk e nartu për të qënë të dashur. Kush është i dashur është i përputhur, del jashtë. Ke ardhur për të dashur dhe përjashtohesh djali dashur. Live, ishte turbon, shkall grimë. Ose da jo, mori hape, ishte shqetësuar ti me Saidën, sepse Saidja i ka thënë endit, unë nuk jam e lidhur. Ndërkohë Megi, nuk e kam të lidhja, e kam pse djali i ri duhet të futet ta ngasmoj të pjesa e të lidhmes, ku nuk ka asnjë nuk është lidhur. Pse duhet futet djali i ri ta ngasmoj? Okej, pse duhet futet djali i ri ta ngasmoj? Nuk u fut afare. Ishte goca tu zbrit skallët, më erdhi keq se ishte me taka dhe i thash, a të ndihmoj? Kush ka taka sot? I zjata dorë. Ti do më keq që të zbrit. Sy dhe i thash se mos më zitet ti dashur që po ti hap dorë. Kush ka dashur? Do isha i përputh po ta kisha dashur. Edhe unë doja të shoh. Kjo është gatim. Ende pam. E pash në sy gocu, edhe doja të shifja mimikën, ndjesinë e parë që i vjen asaj ku unë e pyes. Edhe më pëlqevi shikimi që më dha. Edhe i thash. Çfarë lidhje ka shikimi? Po prit pra dëgjoj. Edhe i thash se mos ke ngel pengu varsës e thash. Pengu apo mos ke dashur? Varsja është një farë kurthi. Penga po të dashur dhe. Edhe në bazë varsës vura re që këtu i kërkonte më shumë llogari asaj dhe kjo nuk e gjem mirë. Edhe i thash, ti do ngelesh peng dhe kjo është kurt. Ata thashu. Nuk ka lidhje fare kjo që po thua ti. Ata thash kët. E çka më vjen keq mu? Që ti lejon njerëz të tjerë të gjo pra një sekond. Ti lejon njerëz të tjerë të bëjnë prova mbi kurizit tënd. Dhe ty do të vi keq për veten tënde se unë jam. Më vjen keq ka marrë të përshtatshme. Pse lejon ka nevojë të vi keq për veten vet sepse ajo e di shumë mirë ditën tjetër. Se ne dy si kena larguar. Vjen prap javës tjetër dhe thu nuk shkuan ata. E di ja. Çfarë ishte ç'është ky muhabet? Si si? Pse le njerëz të lozin me kohën tënde? Nuk po loz njerëj. Është thjesht një marrëdhënie të u kriju. Ashtu ka mirë ka keq. Po e lejon, ka keq. Po e lejon, është pyetje e thjeshtë fare. Saide, nuk po të lejon të u bëj një keq. Një marrëdhënie ka dhe mirë ka dhe keq. Nuk mund ta çojmë dot veçmi. Ti zgjodhe dhe ai zgjodhi atë para te. Po pra, tash ishte në situatë jo të mirë, ishte i nxehur. Dhe prandaj. Po ti e gotë të zhju e ti e dhjë. Do ta mendosh të që mbo. Se mund ta mbo. Një pyetje e kam për opinionistët Neda dhe Aulona. Sergjo ka një sedër të prekur, sepse i ka ngacmuar Saidën. Dhe... Në shtalë grimi. Po mi më mirë. Jonë sënë tim. Dhe gjë, Sergjo. Ti do duket si buraca kërri. Pa besi. Po mi që faj ka ajo? Kjo është të një shumë. Aji është prapo duke jashtë. Aji vetë drejt. Sergjo, aji po për dhe lojë në vetë, sa aji ka ardhë për të vajzat ka. Me e kuprar se... Jo, jo, më të lërë e tim, ta se mund. Po të dua s'ta japun zidhja. Ta japun zidhja. Megi tha i gjë që unë i bashkojmë, se cili ka lojë në vetë. Endi ka lojën e vetë. Unë shkrivi që zbëj lojën? Jo, po ti dëgjo mua. Ti Sergjo, ti Sergjo, më dëgjo një sekundë. Ti ke bërë një gabim shumë të madh, ke bërë shumë të mira në këtë studio edhe dallohesh nga djemtë të tjerë për shumë detaje të bukura. Ke bërë një gabim shumë të madh, ti ke treguar njerëzve pikën tënde të dobët, që është Sedra. Dhe ti bësh automatikisht vulnerabël të të ngacmojnë gjithë dhe të të prekin të gjithë. Bërun. Po jo, pra nuk është ashtu.
Nuk është ashtu. Varet nga goca, kush gocë do të jo, nuk ka lidhje. Nuk, nuk varet fare nga goca, varet nga ndjenjat e tua. Nëse ti e pëlqen ato gocën, atëherë automatikisht se përputhen është një botë e vogël, e kupton? Të lutem më fal. Dhe dhe kur jemi jashtë, o Sergio. Jo, e kam kuptuar se pëlqen. Atëherë nuk ka lidhje që pëlqes apo që ka lidhje. Po, atëherë ende e bën vulnerabël Sergio dhe mund të të gatsmoj lidhje të gjithë të rrecakëri pa besi që ti gatsmove Saiden në shkallët e grimit dhe jo përpara Sergjës. A jemi në emision. Emisioni është tullë. Jo të shkallë të grimit, në shkallë të grimit, ju jemi, bojemi, regulojemi. Se vendon se ta bësh këtë bisedë me Saiden jashtë syve të Sergjës? Tomri. Se konsideroj Sergjën fare, them të drejtë. Aulona, djali Endi është me të drejtën e ti që nga të smon një vajz. Dhe cili do të djali tjetër këtu ka gjithë të drejtën e botës të nga të smoj cilën do vajz, përsa ko asë njeri nuk është i deklaruar. Po, në po përsa ko që ne gjirojmë live, duhet të bëhet edhe nga të smoj live. Mi më tani se unë ju kam parë ju, ju flisni me njëri tjetër, nuk është i vini në atri ban gojës e të smon nga të smoni. Ju flisni? Flisni para gjithë, po flisni edhe në backstage sepse rrinë. Po e trajto sikur e ke krua. Unë në jetë personale. Deklarova, e për qen. Unë në jetë deklarova, e vëlla. Ta dim edhe neve që mos ta gatsmon kokën. Unë në jetë personale nuk flas para 20 vetave. Nuk ka unë të flas. Sergio Luft në një rast. Ndërsa ky po e bota si jetë personale. Nuk e ka thënë, nuk e ka thënë asnjë gjë të jashtëzakonshme që ti të reagosh në këtë mënyrë dhe për më tepër, ti nëse ke diçka, fol me atë sepse ti nuk ke asgjë të drejtë. Ai e kishte më shumë se kishte bërë të tjerë, sa kanë shumë gjëra të ndryshme. Ti je personi, tani çfarë bëre se ti po ta është djalin kuqet, një për parashtim se ti e bëre një për. Nuk ka bërë asgjë ai për parashtim. Po sa i dia, çuar mesazh në Instagram, në telefon, ta marri në darkë, thotë do takohemi ne bash. Ai i ka bërë një batutë, e ka ndihmuar dhe i ka bërë një batutë tek shkallët. Atëherë ka vetëm po sa i dia në këtë rast. Është naive apo po mban opsionet e hapura dhe nuk shikoj dyta dhe para bash. Po e lëm të dytën parën e dyta e para e dyta. Pra ti mendoj që Saidi ai ka kthyer atë përgjigje sepse do të mbaj opsionet e hapura me Endin. Edhe nga që është kreta është edhe naive pak. Dhe Albina Saidi ka se kuptoi lojën që ishte tubo djali. Saidi do të thotë Albina pastaj. Se kuptoi lojën që ishte tubo djali. Kuptoi lojën që ishte tubo djali. Naivitet nga ana jote Saidi apo një dëshirë për të sqaruar gjërat, shikoj Endi u kam me Sergjon, ti me mua mund ta tentosh në program. Si si? Është kjo e dyta. E ka zëmë. Pra duhet të bëj opsione të hapura. Po, normale, se pra ne kemi ardhur. Është sinqert është kjo. Edhe nuk e kushton me emër të tjerë. Pra, Saida, pra e ke një lloj tërheqje ende. Sa kupton femra o xhi. Endi Saidi është e hapur për të të njohur dhe thotë që ka interes për ty dhe të pëlqen. Do vazhdosh të kesh një interes ndaj Saides apo do të tërhiqesh prej Sergjës? Unë nuk do të tërhiqem, po jam mërzit me Saidin, them të vërtetën. Se? Se e mërzite? Po e kishe oportunitetin më mëzirë mu. Shko, hiqa mëzirë. Edhe nuk më zhode. Shumë e lirë, ta thash që e kom thonë edhës. Edhe karma e sa me gjithë, karma e shumë buku. Dhe prapa jo, ku këte është ti do jeshe imja. E kishe në dorë destinën, ta njësë mund të vite mua jo. Mund të më kishe zjetë atere dhe mund të kishe fitu pikë. Po rritë është sa ide, mos rritë kalamo, je shumë mirë në rrugën rritë. Mund të kishe thënë kam shumë pëlqim për qunin, mos më folë shumë. Kjo ishte e pastër, një përgjigje e pastër. Apo jo? Kur ta meriton, do ta marrë këtë përgjigje. Okej, para se të kalojmë tek pjesa e dytë e takimit, vetëm një pyetje kam për Sergjo. Sergjo, kjo gjë që po dëshmojmë tani në studio ishte arsyeja pse ti u stepe për të futur Saidën? Jo, çfarë dëgjoj pa këtë çfarë tha Saida? Këtë çfarë tha Saida mund të më afrojë. Okej, më kthe vetëm një përgjigje për këtë. Arsyeja pse ti mund të më afrojë shumë më tepër të Saidën. Shmange puthjen me Saidën javën e kaluar. A ishte sepse ti ndjeje që diçka e tillë mund të ndodhte? Pra Saida që shfaq interes për një djalë tjetër? Është ajo që i thash. Pasiguria, pra kjo është pasiguria. Mosha. Që lidhet dhe pasiguria. Ndoshta lidhet. Dhe pa që ndryshuar lidhje, boi boi të lidhje. Mosha. O Sergio, po loni këto më si ti do të rrisë shumë gjë. Ka se mund të lidhet ka mosha, ka të mund. Gata Nida, se po mundon. Sepse ti këtu thua gjithmonë një refren. Ne prandaj jemi në përputhje për dalë me të gjithë çunat. Po nuk është se thon dalësh me të gjithë, ose edhe në një. Okej. Po mirë, ndërta ti mund ta deri tash mund ta kesh kuptuar kush pëlqen ata çuna dhe kush nuk i pëlqen, ne ai pëlqen gjithë tani sa i jeta vërtetë do të ekziston të bëjë një ditë. Me gjithatë, Sergio mbaje mend këtë që do thuash, do ndjekim pjesën e dytë takimit do rikthehemi në studio për ta diskutuar. Okej. Të në kësë tjilë, mërë? Të kena i qikë shusë i atmosferë Halloweeni, me qënë se kena dhe Halloweeni ofrë. A i mbanë dy kungu në një sjetëve ti? Jo, si dalë kur,
shprejeve popullore kundra. Nuk i del kundra? Nuk mbahen. Nuk mbahen, jo. Po ti e ke provu i herdoje, në fakt, ishen tentativ. Është menimi jo që kisha unë tentativ. Jo, unë s'jam fare me ato menime të tuja. Nuk më intereson të kuptoj asnjë lloj personi, ta them troçi. Këtë moment që jam asnjë lloj personi, kush do të më kuptoj mirë, kush do ja s***i racë, nuk më intereson. Fal. O, sedra ime 31, vej flak. I vej flak, një kalamo b***22 të më trazoj ka shumë ujrat e unë. Po të them për Saidin. Që nuk mbahen dhe nuk mbahen, edhe po i lej këtu. Edhe po të më shifshe i kisha të dyja, një me i dorë, një me i dorë tjetë. Po mirë, aty ke tërçafi ti i vure në gjitë ato dy kumë? I vura për hir të kameras. Mi strece. Të jap privilegjin të thoshti të dash pak vetë. Jo, se unë si nuse për shtëpi jam shumë e mirë me të drejtën, Luma që do më marrim. Kom shumë qef ta shoh femrën se si organizon gjërat gatimet në pjatë. Nga i bukuroshe, nga i gocë, kaq bukuroshe, kaq të rëndë, se ta shoh edhe se si bë pjesën e rregullimeve të pjatës. Jo, si kam vënë, unë shoh çfarë bën me mua, ti nuk shoh un takimet e tua me të tjera se e kam pak bezdi, jam me të vjetrat. Nuk e shoh dot. Në rregull, po do t'i them prapë. Kom pas edhe unë një lidhje normalisht si gjithë, se nuk kemi rrit në buton 31. E çfarë bëri që lidhja nuk funksionoi? Çfarë bëri? Mhm. Do shkë gjitha gjërat që më takim parë me ditë. Po desha më thuaj, po desha mos më thuaj, është liria jote. Un pyet. Po them që mbas një lidhje që kishte goxha energjinë mes të njëra, nuk në distanca boni shumë dyshim. Besoj se dashuria e mund dhe distancë. E, edhe unë kam qenë atë moshën tane. Edhe unë shumë e nosë. Mua mu duk si ku gjikon të vetëm nga pjesa që jam pak më e vogël sa e dhe i dukem si më jo e zgjuar dhe themi se ajo është mi madhe dhe di më shumë dhe do të bëja të maqon. Për Albinën në pjesën e personit të Albinës, po që për mu moshan mund të ndikoj të personit. Ta bëjmë zuar se ti s'po më një më pare dhe i duke për pjatë. S'po të një më? Zuar për takimin tonë, të parë. Jam suar me lastime, unë jam suar të mi bëjnë gati që... Okej, okay, për ndaj dhe unë po të lasoj duke i bëve, ti thjesht jo verën edhe takimin. Ti veç po ankohesh, asiloj lastime. Unë thjesht po bëj punë, po hapë pjatë. Ti, si ku të ka në vëmë pushkë në dil me këta, si me të drejtë, sepse ka hamencim të drejtë të gabuar? Hamencimi është thjesht pikpamja e parë situatës. Okej, okay, vazhdo shihet me atë pikpamje se çoget mirë fort. Po, besoj se do mund të merrte shumë aksese të ndryshme nëse nuk do më shifte si armike ose si më të vogël ose si diçka naive, se ashtu më mori në fillim. Më fol pak ti nga vetja jote. Duhet të di më shumë nga Albina. Me çfarë merresh? Zgjom në mëngjes, bëj ritualin tim me kremrat, me gjërat e mia që dua unë. Dal pi kafe me shoqërinë time. Shkoj në shkollë, bëj palestër. Më pëlqej që është e ertashme, më pëlqej që shkurt pastër në mendime dhe më pëlqej po të ishim i takim dytë prapë. Pjesa familjes. Se jo. Sa motra dhe vëllezër jeni? Kam një motër. Vetëm një motër më të madhe. Më të vogël, më të madhe. Martuar. Edhe unë. Po ti? Unë kam dy vëllezër të mëdhenj. Të martuar të dy. Së më the, vetëm kjo ishte problemi që ti nuk u bindesh? Po. Vetë që të problem kam. Nuk kam asë. Sa ko ka që ti e vetëm? Unë bëra gëgja ko. Nuk mund të athe me vite, po bëra gëgja ko. Mendoj që tipi që ka Elbina, me tipin tim, po të njihe na më kome më shumë, do kena shumë me te për gjeshëmëri. Kam një anoncim për ju. Doni të humni në peshë dhe të keni trupin që dëshironi, ju prezentoj me Your Days, suplement 100% natural i prodhuar në Spanjë me certifikimin bio. Ndikon drejt për së drejti në djegjen e yndyrnave për shkak të përmbajtjes që ka, nuk ka asnjë efekt anësor dhe ju ndihmon të bini në peshë në mënyrë graduale. Përdoren 2-3 kapsula çdo ditë, një kapsul para çdo vakte. Your Day këshillohet të pihet 15 deri në 20 minuta para ushqimit, sepse ju jep ndjesinë e ngopjes dhe në këtë mënyrë reduktoni dhe konsumimin e vaktit tuaj. Kontaktoni në Facebook dhe Instagram dhe porosia ju vjen në kohë rekord në shtëpinë tuaj në çdo vend të botës. Posta në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni ofrohet falas dhe pagesën e kryeni në momentin që merrni pakon. Your Day do psohuni shëndetshëm. Okej, okay, rikthehemi me pikpyetje për Saiden. Saide, si e pe Sergjon
shumë agresiv ndaj teje me komentet në faltore. Ishte shumë nxehur tani se di fare. Mund të më shpjegosh ose rdo? Se vërtet jam ndjerë mirë. Ishte shumë nxehur akoma. Ka dashur akoma s'ka dalë keq. S'ka dalë akoma? Po kur do dalë? Si? Kur të bësh takime me vajzat tjera prap? Kur po qof ty që e të urrit. Bukur. Aty unë me mikën s'do e keq. Do më shpjegosh pak? Si? Do më shpjegosh pak? Do thotë që kur ti rritesh te unë, e lirë. Rritesh në rritjen tate të lirë, po të unë, se do ti. Aulona, kemi, Sergio është shprehur në mënyrë shumë, ishin fjalë të rënda dhe ishte shumë ofendues, ndaj Saites në faltore, ndërkohë që ishte në takim Albinën, Albinën nga ana tjetër po pyeshte Anitën. Nuk është ofendues. Ndërkohë kemi Saiden nga ana tjetër që thotë Sergio është akoma i acaruar me mua, nuk ka ikur akoma i napte. Deri diku e vazhdon ta justifikoj që çdo veprim i Sergjos vjen si pasojë e sjelljes së Saides dhe ai vazhdon të jetë i nxehur. Ai është treguar i kujdesshëm sepse ka pëlqim ndaj Saides, por në të njëjtën kohë ka dhe një pëlqim ndaj teje dhe do të të njohë, por pa ofenduar dhe pa hedhur poshtë atë. Gabim, ai në faltore u shpreh, ishte shumë. Faltore, aty rrin faltore. Por mua ishte ofenduar, po ishte ofenduar se ndaj Saides, se do thotë ato një djalë për mua, mua më duket skandaloze, mbi gjitha në takim me një vajzë tjetër. Ai e di se çfarë do të bëjë, thjesht ai ishte shumë i nxehtë. Gjoni është më e madhe pa arsye më drejt. Ai të mos di çfarë do këtu, sepse asnjëri këtu nuk di çfarë do. Unë me çfarë gjithmonë, se do të vini çfarë donit, do të ishin marrë një tjetër për krau dhe do kishin dalë. Asnjëri nuk e di se çfarë do, sepse ti i thuan takim para një djali, unë dua siguri pa avashi, çik çfarë sigurie do të japi tjetër në takim para. Më japi pak një shpjegim të situatës, thonë Ulona. Një shpjegim ai më i thotë. Ai po jete shpjegimin situatës gjatë gjithë kohës. Nuk më ka thënë jete shpjegimin që do ti, nuk e bën shpjegimin atë gabim. Nuk më ka thënë ai ka sorollat muhabetin tërë kohës, nuk më ka thënë shpjegim. Do ti ta qesh sorollat. Ai ka qenë shumë i sinqert. E bëra veprin atë Saides, e thotë këtë gjë nuk e mohon për asnjë moment. Ose mund të jetë kjo, mund të jetë kjo. Ai, Aulona, nuk jam siguri se ka jetë kjo. Ço i kesh takimin? Edhe do bëni më shumë. Edhe sot të bëra për natën e saj, se mbasi ka dashur vetë ta njohësh. Ço i kesh takimin në takimin e dytë, sepse ai i tha që unë dua të takoj prap. Folën për njëri tjetrin, për vllain, për motrën, që shumë njerëz nuk e kanë, janë takimin e tretë, katërt dhe se kanë bërë akoma. Ku shkoi kesh ai takim? Ku pra ma ku i fat të takim? Ku shkoj? Në çfarë pike? Çfarë doje ti të bënte ai më shumë realisht? Unë dua të di çfarë doje ti të bënte. Vinte me një unazë në dorë. Nuk e kam pasur një gjë specifike se çfarë do bënte ai më shumë. Aulona, ai thjesht po më një shpjegim që dhe mua mund të ndjesha e sigurt në atë çfarë. Çfarë sigurie do më i zemër në takim të parë? Çfarë sigurie do të t'japi ai? Të di unazë të rinë një gocë për ta futur dhe nuk e futi. Ti mua ma më honte tërë kohës atë, këti përdor faktin e moshës që është jam dhe unë e vogël, edhe e njëjtë bënë edhe me atë. Me të e ka një lloj arme pjesën e moshës, ke të dyja ne. Mosha shive të tunë, shive të numër. Si një gjë që ai jam të tregon. Gjëra që ai, gjëra që ai, do të ulë, të na ulin neve, ose nga shumë të kipun. Interes me hap të akim në parë mund. Të tregoj të mashkullin të këne, tërë kohës që... Tani edhe Albina ka, edhe Albina ka një të drejtë. Sergio në takim, Albina ishte vazhdimisht, ishte pak agresiv, deri diku ofendues. Edhe në lidhje me ty, pra si një vajzë që ka dalin takim të parë, dhe ti duke sikur ishe në pozicionin që doje të jepje më shumë, pra po jepje më shumë. Mundohesha të blesha me nga ai. Ai unë po mundohet të bleja se çfarë ai ka si person për të më dhënë mua. Çfarë karakteri ka, çfarë do t'japi. Gjithë këto jam munduar unë ta bëj ngrojën e situatës. Ndërkohë Sergio ka qenë për herë me pistolet në dorë aty. Pra shikoj situatën. Në fjalin që përdor ti thua doja të blija. Pra ti duhet të blije, ti nuk doje të mësoje më shumë. Unë ajo që kam kuptuar nga Sergio është se Sergio i përgjigjet në të njëjtën mënyrë. Bravo. Se si vajzat sillen me të. Po unë nga e gati të shoh iki Aulona. Prandaj nga prandaj ai në dy takimet me Saiden është një Sergio komplet tjetër dhe nga çfarë e shohim në studio dhe nga çfarë shohim takime, sepse ajo ja jep mundsinë. Ajo nuk është agresive, ajo nuk do që ta nxjerrë keq, ndaj shpirt ai bëhet një adoleshent. Por ai percepton siç ka ndodhur në takim me Gabrielën në fillim, edhe me ty tani që ti je sulmuese dhe ai bën në një gjë Aulona, nuk është sulmuese fakti që unë dua të marr informacionin ndaj atij.
Se çfarë i pëlqen. Po nuk e di. Varet mënyra se si ja merr informacionin. Sepse ti çfarë fillim je futur me dyshim. Ja ka marr informacionin. Ajo thjesht ka marr informacion të kimin do të kalon. Nuk e pa këtë gjë unë ja caru. Nuk dinte ku të vinte, ishte shumë gabim se ajo. Unë sa do të bëj. Ti tregon diçka tjetër që se nuk do isha unë që të bëja pyetje. Nëse nuk do isha unë se që do bëja pyetjet e tërkohës të mundosha që ti të nxirre ndonjë llaf nga goja, ai takim nuk do bënte fare. Dhe nëse nuk do isha unë e çesh. Ai takim nuk do bënte fare. Sepse ti ke përdorur faktin që unë kam shpreu përqim për ty për të nxjerr keq edhe për të dalë skuadra me Saidën. Është shenja që ke ardhur për kamerat, jo për mua. Ende në qovë se Sergio do kishe marrë feedback pozitiv në Albina, do të arronte Saidën fare, do të arronte komplet. Por nuk i heci mua beti, kjo përkërkon të një gjë shumë të bukur dhe e meriton me e marrë. Thjesht nuk di të jetë të Sergio, e kena pa që nuk i manajon do të situata Sergio, si javën e kalum. Më pëlqen që ke manajon, ajo do të shofi një njeri i sigurt i vendosur që merë inisiativën në dorë. E ka problem Sergio me marrë inisiativë. Kjo të duke, e kuptojmë të gjithë në këtë. Ka nuk i ngranojmë se tjetër të vëmë ngranojmë. Një gjë që tha Sergio, unë dola me bë Saidën gjeloze, fare. Thjesht, ajo nuk të dha atë që kërkoje ti, Albina. Unë do shë thjesht me pa dhe jera të ndjekurin e vogër që kështë e marmadit dhe Saidën. Edhe më vjen keqë që ti manipulon situatën në këtë loj mënyre, që jemi gjithë të rritur këtu dhe e kuptojmë dhe e shofëm shumë mirë. Të flasë pak? Me lejen ta dhe mos në prej para se të flasësh, vetëm një pyetje duhet i bëj opinioniste dhe mund të vazhdosh pas asaj. Duke marrë shkak nga kjo që po thot Endi, kjo zgjedhje e Sergjos, pra ky trekëndër sa i dhe Albina dhe Sergjo, a e vendos, a e rezikon pozicionin e Sergjos, pra që të mund të umbazet të dyja vajzat? Jo. Unë mendoj që e rezikon me Albinën, me Saidën, qik mu e vështirë dhe i e di, pra ndaj e tërhesh litarin me Saidën, se e di që është shumë me vështirë ti këputet litarit të Saidja. Fatkesisht, pavarësisht Sergio, unë nuk kam asnoj dyshimi të qëllimet e tuat pastra, pra unë nuk mendoj si që ta tha Albina në takim që ti bën premtime boshe, mendoj që e qënë me qëllimet sinqerta, unë bashkojnë me mendimin e Endit, mendoj që ty së të ka dalë takimi, si që do kishë dëshiruar me Albinën, edhe sot po zbut pak çështjen me Saidën. Në kohën kur për mendimin tim s'do ta kesh fare kompleks, se ti je i lirë të dalësh me secilën gocë dëshiron dhe të gjesh veten ku je dhe cilat pëlqen më shumë. Si Stefa im, ishte ajo që do të kërkoj. Se ajo të dha një çik, se ajo të bëri pak rezistencë. Sepse ardhi se menoj unë, ajo thjesht ka hapur takimin e parë veten te unë dhe nuk e ka pëlqimin te unë, vazhdo pëlqimin diku tjetër. Ajo ta tha që në grim që ti nuk se ke të pasaguri kaq të madhe. Është vetë siguria e pudrës që nuk e qita unë atë. Siguria e pudrës, fakti që ti je një djalë, ta bëj shumë mirë. Jo, pse Sedro se ço? Sedro. Sedro emri i Rise. Sedro Sedro e njëjta me emër fut. Pse vërtet pse ke këtë pasigurinë te vetja? Pse mos të ke qef ajo ty si djalë? Ti je la me çun, i zgjuar. Je ajo se ajo del takim me ty. Ose kuptova, nuk ka të lidhë pasiguria, nuk e kuptova. Në pjesën e dytë do thosh unë se kuptoj pse ti je pse më sulmoti mua. Unë po sulmosh atë. Mu tha goja që unë e kam sulmuar. Ajo do si e si ta qiste këtë se sulmi im është nga ajo. Pse zgjodhe Albin? Se e zgjodha Sergjën, e zgjodha Oneda se mendova se ishte totalisht një tip tjetër nga unë që kisha krijuar në kokën time. Ah, do të kur tjetër Sergjë së dy. E kuptova që ai ecën pak edhe me kuti fryera si ta lozi lojën e atij, kupton? Se kuptova se kishin fillim Nuk është se pretendon të më njohë mua si Albina apo Do me të në të shikoj që qarë kuptohet karakterin tim për balë. A i do Saidën, po në trupin Albinës. Për zotin, po kopjo lafet që ta shumë para 5 minutë. Bërim arzo. Bërim ke bo, Albinë. Bërim ke bo, bukur ma të dhe të ketëri që ke. Ose që gjove që që sa? Saidën në trupin Albinës. Jo, mërë që i boni, që i shumë toni, që i shumë gjonët. Të e bënë, Sergjo, të bënë një pyetje. Teoritë në infrashrit, tu e këtu, një ftu, leni në infrashrit, ka vdek në infrashrit. Po ti s'më njofe fare, mua më se gjë, që da fëtje ti ka më rëmë fare për ty, mi shmirë, dhe që qartësoj e këtë gjë. Prate? Këtë rushe, nuk doshe. Nuk doshe, këtë tjerë me dash, qofë se do dush ti. Do të qofë se ku do dush, e do të përdoj shumë mirë se ti doshe. Se të usë doshe. Unë nuk do shofë fare, se që do shofë vetëm do të asë 10 minuta ta kuptosha këtë gjë. Edhe më sjell mua në atë farë Albinën... Ta bona unë këtë pa dashje, sepse ma ke dhonë të më këtë. Ti më ke ndjerë mua në nivellit ti më të keqë, Sergio. Je lirë të një është ku të dush. Albina është fajot, Albina.
me që ti je i femër që ton stabilitet të ke mashë dhe sigurin. Qa sigurin jetë të djali? Përveç se të ka ofenduar, përveç se të ngret tonin e zorë që nuk ka fir respekti për qenin femërore dhe unë... Në trotuar të lagjës dhe të kisha do një përgjigje shumë sa. Jetë jesh një zero, realisht ta them. Në një trotuar të lagjës dhe të kisha do një përgjigje me i pikë modë në. Kam pas përshtypje shumë mirë për ty, ja. Përshtypje. Okay. As i gjoz kam, me qanë kokë. U thu pra ta mam, shofi mi të gjithë ta mam. Uth, as i e kur të ton tire. A jetë qumë me në mu të shofi. As i e kur të ton tire. I sekon. A jetë qumë me në mu të puthe pra, dhe karu. Puthe pra, se buri që ka këllqe, i ka edhe mëf. Puthe, dhe karu, puthe me, puthe. Së më bëj mu. Bra, puthe. A jetë qumë me në mu të puthe. Do ta bëjmë prap. Nuk e bëj kur dush, kur duve. Unë se ndjeva, vallaj. Më duk shumë kaj. Puthje, s'kesi me ndjeti. Se ndjeva. Po ndje, du t'a ndjejmë të gjithë energjinë, unë se ndjeva fare energjinë. Duk shumë e fatë. Do ndjesh prap energjinë t'i. Ha, kishte tani apo jo? Kishte tani apo jo? Kishte. Për mund nuk ishe as i pik feedbacku, realisht, dhe ti nuk pakupton që këtë fjallë të punduan që në rëndë që me ty, po për një loj shumë të pisët, po për një loj shumë të pisët, po për një loj shumë të pisët, shpresoj të akuptesh shumë shpet, do e akuptesh të gjë, do e akuptesh, do e akuptesh, nuk ka lidhe për të timi, për mu, për mu, a e loj putje nuk ka as i feedback, po putë me putë, se s'ka gjë putë, jetë, putë. O zajtë e rikriju sot e tua shpojtë keshë, ok, prapë nuk nëjë mështë të pundin e vërë. Jetë qumë pa këllë që më plakë, jetë qumë pa këllë që. Bëllë i sësë, të lutën bëllë i sësë, së është normal e me pa. Bësë i gjatë se të kapë qafë. Ore, e këpëton që këto pëtadhen në sytë gjithë me e dhe pëtadhen. Pëtadhen e vërë, po pëndoj të fi. Hajde për që dhe jërë, më nësë u qa mos e së është e Tani që puthet, unë mendoj, ose ajte, tani që puthet, mendoj që t'kjeresh ka rigën edhe t'vi një vajz tjetër, t'ullet e vendi jo. Mi që deklarun, sepse ke për mua është deklarin. Prap sa i dhe o që dhe erdi. Ja përmëndim gjithë kohën moshë. Kjo është që është e sigurisë o Megi, që aji nuk është shumiduatur, edhe është shumiduar të më përdore. E shikon që t'jallë janësht? Jallë që do t'ajap dhe ty hudrë, se pëmruj të hudrë të Ja përmëndim gjithë kohën sajdes moshën, ja përmëndim gjithë kohën për shëvetme që mërë atë që do. Unë e dija që këtu ishte diçka akoma me e thellë, dhe ja, e vërtetuan. Po, ta njërë, jonë se që a fletë... Në si janë të njërë, ta njërë, ajo shijoj momentin, ajo shijoj momentin. Se nuk kemi të drejtë ne, nuk kemi të drejtë ne, që të njërtojmë në përkoritore me vajzën. Orjan, sa ke pa dalë një takime një balë? Po ke musë ku e ka musë, është toke të zonë në jo. Sa ke pa dalë një takime një balë? Ja ke për në njerë, qoj që kushë më dalë, qoj që kushë më dalë. Sa e u mori putjen, a i mori putjen ti vetëm fletë këtu dhe asë njëra nuk të zjedhë. Mendoj që i kanalizën që i kërë. Kam menduar. Ka menduar dhe i shëndrë fjallë, sepse e ke shumë kapim. Mori putjen dhe vajzë. Mori putjen mi. Unë për mund nuk është përtaksuar për putja, sepse e ti që është rridhim. Për mund nuk është për tem fare putja, sepse e ti që është rridhim dhe mashtrim. Ka në edhur pjur të kërë. Ajo është me vogle të që apërmëni dhe bravo i qopë të kërë. Bravo, dhe është fimër që ka këllqe. Ky nuk ka këllqe. Ajo ka këllqe më shumë se ky. Sepse është ngrit 2-3 herë me putë. Kurse ky që mashkull sot e shoh, me shku të që të shkoj ta. Ju do dini, ju do vazhdoni të dini me Saidën pas kësaj? Po. Un po, pse nuk vazhdon? Do të insistoj deri në fund. Do më lejoni të them një gjë. Ky është një emision aq i bukur dhe un jam aq me fat që më paguajnë ta shoh këtë gjë nga. Seriozisht. Është i mrekullueshëm. E pranoj të votë. Ju do vazhdoni të dilni me Saidën pas kësaj puthi. Oriani, Oriani thot nuk ka këllqe se gjop. Se nuk ka këllqe se gjop. Nuk ka këllqe sepse... A shem që të regoja pak. Kontrollove beso është ai modës. Nuk ka këllqe sepse në rrallë parë është shumë arrogant. Në rrallë dytë... Kontrollove beso është i shprejë popullore. Mos i ditë kundra shprejë popullore. Mos të ndoni nga paraqitje jashme, mos të ndoni as nga veshja. Po, kontrollo vetë, mos gjatë. Për mua të bën mentaliteti njëri, e jo pavarat, e jo romanticitetet që bën të sepse tjetër romanticitet, realisht, e ka maqë kapacitet që të bëj, që më romantike, që se ka bërë asë kështë dërë, po unë, rrallë parë, duhet që fermat me njoj për këtë që jam.
dhe më vonë vin djejat edhe romanticiteti. Dhe momentin që Orjan Lika ta din jo, bën një takim romantik si shka bërë, me Saiden, unë realisht i kam aq këllqe që t'i them vajzës, deklarohen për ty dhe ikin nga kjo emision, sepse në fund kërkoj një peshore, se peshore emision dashurie, nuk e janë ato treguesit, nuk janë ato treguesit. A kanë ai peshore, kanë ai peshore për të shkaktuar një takim romantik si shka bën Sergio, që takim parë. Sepse unë personalisht Megi Pojani kam mbjellur pa fjalë. Ju vazhdoni të flisni, Sergio. Ne dëshmuam dashuri në luftë. Kjo ishte dashuria në kohën e luftës dhe jo vetëm kjo. S'ka ndodhur kur në historinë e përputhes, përputhen. Se s'ka pas Sergio përputhen atë. Jo vetëm kjo, po ishte lufta. Dua ta them realisht sepse ja për ajo është më naivja në duke dhe më e vogla, për është lojtarja më e bukur. Në takimin e tyre, ajo e ktheu vëmendjen te vetja dhe i mori puthjen Sergjës. Dhe më e vlerësuara nga sytë e mi. Dhe më e vlerësuara nga sytë e mi, po. Çfarë ja prishi? Se të puthe? Dhe e bëri dhe më shumë për vete atë djalë. Prandaj po them më e vlerësuara nga sytë e mi. E bëri dhe më shumë për vete. Edhe duhet t'ju them vajzave, më shumë hapni sytë se sa gojen mi puth nga i gjallë këto na. Si këshill pjo. Ju sugjerojnë një firmë optike, keni një dyqan optik aty, hap një syt, shif një gërma. Sergjë, të ndalë e mojë, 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 Dua të kaloj pak te Albina sepse në këtë situatë ndjej që duhet të respektojmë takimin e Albinës me Sergjon dhe meqense kemi zero konsiderat nga ana e Sergjos në këtë rast, dua të pyes pak Albinën se si u ndje në këtë situatë. Albina tritasuni, se më sot dokën nga Sergjon. Pjesën e tretë të takimit që jam ndjer dhe në studio radhën që shkoi Megi e përdorur. U ndjeve e përdorur. Po, siç u ndjeva dhe radhën e kaluar në studio. Po mundohesha se dole më jepte një shans. Se dole ku u njive në studio. Dole ato që ta provon. Po Albina, po pse dole ku u njive sulmum në studio? Pse më zgjodhe prapë? Të dinë me kaç të gjodha, u ndjeva e përdorur. Se mendon se puthi Saidja Sergjo. Ishte takimin tuaj. U mendoj se ndaj Saides janë ndjenjë sinqerta Megi, po Sergjo është duke bërë lojë me dy porta për të marrë vëmendje dhe nga asnjëra nga ne nuk është se ka ndonjë interes për pëlqim. Oh. Edhe të njëjtën gjë tregoj edhe radhën që ka kaloi në studio, duke e mohuar Saidën për përputhje. Ju desh të bënte takim me mua ti shikonte që unë nuk isha një Saide për të arritur në këto rezultate që kanë arritur. Si është Saidja? Si është një Saide? Një Saide është pak më tip që i shkon mbas fies, mbas atij. Ndërsa unë jam Albina, unë duat të përfaqësoj veten kështu siç jam. Dhe duat të më pranojnë kështu siç jam unë. Ai djali që kam ngatron mua me Saiden. Ai pretendon karakterin e Saides tek unë. Ndërkohë që unë jam totalisht njëri tjetër dhe nuk kam e katërhiqen ke ty, ama interesi i Saidis është Saidia, sepse ajo nuk jep luftë, nuk jep rezistencë.